CIA me bazë në Langley, Virginia. Agjencia më e madhe e mbledhjes së informacionit në të gjithë botën. Pasi drejtoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kapitullin e rëndësishëm të historisë, të quajtur lufta e ftohtë, CIA e gjen veten duke vepruar në një botë që po ndryshon dhe që është tepër e rrezikshme, me sfida që rrezikojnë pasoja akoma më të mëdha. Dy nga kërcënimet kryesore janë betejat kompjuterike dhe terrorizmi. Beteja që paguhen nga kombet që kanë qëllime individuale për të shkatëruar apo për të vrarë në emër të ideologjive. Këto organizata vazhdojnë të ekzistojnë, vazhdojnë të planifikojnë sulme kundër interesave të Amerikës dhe ne rrim gjithnjë në një nivel të lartë vigjilencë, edhe tani që po flasim. Autobomba, rrëmbime, vrasje. Terrorizmi mund të shfaqet në forma të ndryshme sulmi brutale të paparamenduar, i motivuar nga politika. Ramzi Yusuf, i cili tani është kapur nga federalet, u propoj t'i vendos bomba linjave ajrore amerikane në faqësor. Qëllimi i tij ishte hedhja në erë 6 avionëve 747, pak a shumë në të njëjtën kohë përmes paqësorit. Duke pasur në dispozicion armë biologjike dhe kimike, terroristët tani janë në gjendje të kryejnë dëme më shumë se kur. Kërcënimi nuk është më thjesht hipotezë. Patëm sulme me gaz nëpër metrot e Tokios. Është thjesht çështje kohe para se dikush të përpiqet të përdorë armë bërthamore apo radiologjike. CIA ka si detyrë të luftojë kundër këtyre aktiviteteve. Oficerët e operacioneve punojnë në mënyrë të fshehtë, duke u infiltruar mes organizatave terroriste që të mësojnë qëllimet e tyre. Ka njerëz që duan ta shkatërrojnë sepse mendojnë se jemi djalli i madh. Amerika është një shënjestër e madhe në sytë e shumë njerëzve në të gjithë botën. Bashkë me agjencitë e tjera në Shtetet e Bashkuara, CIA duhet të bëjë të pamundurën për të parandaluar çdo tragjedi. Do të futemi brenda zyrave të Agjencisë Qendrore të Informacionit për të parë nga afër se si veprojnë kundër sulmeve terroriste dhe se si ndjekin personat përgjegjës për këto krime. Nëse ndërmerr një akt kriminal kundër një shtetasi amerikan, do të dërgohesh patjetër para drejtësisë sa do të vënojë kjo gjë. CIA është një nga ndërtesat më të sigurta në të gjithë botën. Në mëngjesin e 25 janarit, në vitin 1993, u përball me një realitet që tregoi se edhe CIA ishte e cënueshme ndaj sulmeve terroriste. Në orën 8 të mëngjesit, një 29 vjeçar me komsi pakistaneze, Mir Aimal Kansi, shkoi para derës së CIA-s dhe qelloi me Kalashnikov kundër mjeteve të punonjësve që po hynin në agjenci. Pas mbarimit të zjarrit, 2 punonjës të CIA-s humbën jetën dhe 3 të tjerë u plagosën. Kansi u kthye menjëherë në Pakistan dhe kështu nisi kërkimi i tij në të gjithë botën. Departamenti i Shtetit ofroi një shpërblim të majm për çdo lloj informacioni që do të sillte arrestimin e Kansit. FBI-a e vuri në listën e 10 personave më të kërkuar. CIA, pas një bashkëpunimi mes 2 agjencive, mblodhi informacione nga burimet e tyre të luftës së ftohtë që gjendeshin në Afganistan në kufi me Pakistanin. U deshën disa vjet derisa të kapej e të silej para drejtësisë. Kansi u kap dhe u sol në Washington. Ai u gjykua dhe u dënua për vrasje të shkallës së parë dhe për plagosje me armë zjarri me qëllim vdekje. Më 4 shkurt të vitit 1998, 5 vjet pas sulmit në agjenci, Kansi u dënua me vdekje nga një juri në Perkins County. Sot, ky kryq prej druri është vënë për të kujtuar tmerrin që ndodhi atë mëngjes janari. Si pasojë, baza qendrore e CIA-s mbrohet nga një arsenal i ri i sistemesh. I shtrirë në gati 100 hektar, perimetri i godinës ruhet 24 orë në ditë. Vetëm zyrtarët lejohen të futen brenda. Ata që fitojnë të drejtën për të futur, duhet i nënshtrohen kontrolleve të detyrueshme dhe të mbajnë karta identifikimi.
Gjithashtu, duhet të jenë gjatë gjithë kohës të shoqëruar nga punonjës të CIA-s. Përveç rëndësisë që i kushton mbajtjes së personave të huaj jashtë godinës, CIA ka si shqetësim mjetësor edhe ruajtjen e informacioneve sekrete që janë në interes të kombit. Pajisjet elektronike, si celularët apo kompjuterat portativ, janë krejtësisht të ndaluar. Brenda korridoret janë labirinte që i mbyllin tingujt brenda ndërtesës. Në ditët e sotme, kur informacionet ruhen në mënyrë elektronike, kompjuterat e agjencisë janë të mbrojtur nga programe që bëjnë të pamundur rrjedhjen e informacionit apo vjedhjen e tyre nga piratët. Zakonisht, institucionet kombëtare të shërbimit të fshehtë informativ nuk janë aq të cënueshme nga piratët elektronik se sa që mund të jenë institucionet e tjera qeveritare. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Rrjetet tona sekrete mbahen krejtësisht të izoluara nga çdo lloj rrjeti tjetër tregtar. Ashtu siç përdorim roje rreth rrotull godinës, përdorim edhe distanca ajrore nga rrjetet e tjera. Shumica e kompjuterave në agjenci nuk e lejojnë ruajtjen e materialeve në bërdiskje apo shkarkimin e tyre, duke garantuar kështu që asnjë të mos largohet nga godina, duke marrë informacione nga sistemi kompjuterik. Edhe po të nxirret pa qëllime dashakeqe, çdo informacion që del nga godina rrezikon të bjerë në duart e gabuara. Për këtë arsye, CIA ka ndërtuar një procedurë me anë të së cilës të gjitha dokumentet sekrete mblidhen, grisen dhe më pas ligjen. Çdo përpjekje bëhet që informacionet sekrete të ruhen të sigurta. Ne punojmë me personelin e sigurimit. Bëjmë hetime edhe mbi njerëzit tanë. Përdorim disa lloj teknikash që të sigurojmë informacionet që kemi, informacione që mund të rrezikojnë jetë njerëzish nëse dalin jashtë këtyre mureve. Detyra jonë është të ta mbrojmë këtë informacion dhe ne përpiqemi me sa kemi në dorë që të japim një mbrojtje sa më të plotë. Kjo punë po bëhet më e vështirë me përparimet e shpejta të teknologjisë. Gjatë luftës së ftohtë, CIA u përqendrua ndaj Bashkimit Sovjetik dhe satelitëve të tij. Sot, pa pasur një superfuqi kundërshtare, ata po hasin në armiq të tjerë, të panumërt dhe të fuqishëm. Ata kanë në dispozicion një arsenal të ri me pajisje të larta teknologjike, të modeluara enkas për vjedhjen e sekreteve elektronike. Historiani Keith Melton është specialist i spionazhit të luftës së ftohtë. Ai është gjithashtu kolekcionisti më i madh në botë i pajisjeve të spionazhit. Koleksioni i tij është aq i rëndësishëm sa një pjesë janë ekspozuar në muzeun historik brenda bazës së CIA-s. Meltoni i shërben agjencisë edhe si këshilltar historik. One of the great challenges the CIA has today is always trying to keep Një nga sfidat e mëdha që ka CIA sot është përpjekja e vazhdueshme për të qëndruar një hap përpara armiqve me teknologjinë e fundit. Kjo duhet të bëhet në një kohë kur teknologjia e kompjuterave po shitet më lirë se qumshti në frigorifer. Brenda javës mund të dalë një teknologji e re. Në vitin 1981, CIA vendosi të bëjë një godinë të dytë. Ajo ndërtua me idenë që teknologjia e avancuar do të ishte më e sofistikuar dhe më pak e cënueshme nga armiqt. Teknologjia që përdoret enkas për CIA-n nuk lejohet të dalë në duart e sektorit privat, duke penguar kështu mundësinë e dobësimit të sigurisë. Nëse e injoron në realitetin duke menduar që njerëzit nuk do të të spionojnë, atëre do të të spionojnë më shumë dhe do të dëmtohesh më tepër. Shfaqja më e dukshme e sigurimit të kësaj agjencie është pjesa e jashtme që rrethon gjithë godinën e re. Qëllimi i saj është të pengojë daljen e valve kompjuterike në mënyrë që të mos kapen nga sensorët jashtëm. Zhurmat dhe valët thithen nga shtresat dhe nuk lejojnë nxjerrjen e asnjë sinjali. Duke qenë furnizuesi më i madh i informacioneve, CIA është një shënjestër e vazhdueshme për ata që duan të dëmtojnë sigurinë e Shteteve të Bashkuara. If you said that the middle part of the 20th century was defined by the atomic bomb and nuclear weapons. Po të thuash që mesi i shekullit të 20 mund të përkufizohet nga bomba atomike dhe armët bërthamore, fundi i këtij shekulli përkufizohet nga kompjuterat, nga interneti dhe nga fuqia e një elektroni të vetëm. Nëse ky elektroni vetëm mund të vendoset në mënyrë strategjike në programin e duhur,
mund të sjellë më shumë tmerr dhe shkatërrim në jetën e një personi sesa të gjitha bombat bërthamore që janë shpërthyer gjatë këtij shekulli. Nëse ke një bankë dhe dikush t'i fshin të gjitha informacionet e klientëve, do të duhen vite të tëra që t'i kthesh sërish. Ky është një shembull i terrorizmit kompjuterik. Çfarë ndodh po të shkosh në shtëpi dhe dikush të ka manipuluar sistemin elektrik dhe të mos kesh energji? Ose nëse një student që jeton në një shtet rreth 20.000 kilometra larg ulet në një kompjuter dhe është në gjendje që të mbyll të gjitha komunikimet e zonës lindore, duke ndaluar transferimin e parave në bursën e New Yorkut. Ai po sulmon infrastrukturën informative të vendit. Mbrojtja e kësaj infrastrukture është njësoj si të mbrosh sekretet e armëve dhe laboratorëve bërthamor. Bota ka ndryshuar shumë dhe terroristët po e përdorin internetin dhe kompjuterin në mënyrë të reja. George Kennedy është drejtori aktual i CIA-s. Marrëdhëniet e tij me informacionet më sekrete e kanë kthyer në shënjestër kryesore. Ai duhet jetë në mbrojtjen e CIA-s 24 orë në ditë. Pasi varet drejt për drejt nga presidenti, detyra e tij është të vëzhgojë gjithë komunitetin informativ të Washingtonit. Kemi një komunitet të madh informativ i cili ka qëllime jetësore. Drejtori i CIA-s ka detyrë të sigurohet që ky komunitet po punon në një mënyrë që rrit dobishmërinë dhe që po e përmbushë misionin tonë. Të merresh me terrorizmin do të thotë të parandalosh, të përqash dhe të shkatërrosh sulmet terroriste. Brenda kompetencave të CIA-s është edhe qendra e përgjigjes globale. Këtu punojnë anëtarët e kundër terrorizmit, të cilët monitorojnë aktivitetet terroriste në të gjithë globin. Qëllimi i tyre është të sigurojnë informacione që do të parandalojnë sulme terroriste. Po të ndodh një sulm i tillë, atëherë detyra e tyre ndryshon dhe kalon në dhënien e ndihmës sa më të shpejt ndaj viktimave. Pasi situata vihet nën kontroll, detyra e CIA-s është të sjellë shkelësit e ligjit para drejtësisë. Me këtë qendër të përgjigjes globale, veprojnë shumë agjenci të qeverive të tjera. Të gjithë sjellin ekspertizën e veçantë të organizatave të tyre. Kjo detyrë ndahet me agjencinë motër të CIA-s, FBI-n. FBI është thjesht partneri ynë më i afërt që punon kundër terrorizmit. Ligji e lejon CIA-n të veprojë vetëm në mënyrë ndërkombëtare. Ata e kanë të ndaluar të veprojnë brenda kufive të Shteteve të Bashkuara. Këtë detyrë ka FBI-ja. Për shkak se shumë prej planeve terroriste e kanë origjinën nga përtej oqeanit dhe sulmet e tyre kanë si shënjestër Amerikën, këto dy agjenci e kanë të nevojshme të bashkëpunojnë. Në vitin 1996, FBI-ja dhe CIA vendosën të caktojnë delegat të secilës agjenci. Përveç ndërlidhjes, ata kanë rolin e antarit funksional të secilës organizat. Dale Watson është agenti i parë i FBI-s që u caktua si krye delegat për qendrën antiterroriste të CIA-s. Është një mundësi e veçantë kur ke si detyrë të garantosh që dy organizatat të kuptojnë se çfarë po bën secila prej tyre, në mënyrë që të trajtojnë më mirë problemet e mëdha, si brenda ashtu edhe jashtë kufive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë kam një numër të caktuar punojësish në FBI që duhet të bëjnë vetëm punët e FBI-s, jo të CIA-s. Në të njëjtën kohë, FBI-ja më ka dërguar punonjës të ndryshëm që vijnë këtu për të bërë punën tonë. Kemi mesatarisht 30 kërcënime në javë, në çdo periudhë të vitit. Ne i vëzhgojmë me kujdes dhe i trajtojmë me seriozitet. Terrorizmi i çdo lloj forme që ndodh brenda Shteteve të Bashkuara është detyrë e FBI-s. Detyra jonë është të ndihmojmë përpjekjet e tyre brenda kufive. Departamenti i Shtetit udhëheq koordinimin politik të veprimeve jashtë kufive. Edhe ata bazohen pothuajse krejtësisht në informacionet që u sjell CIA. Ambasadori Michael Sheehan është koordinatori i Departamentit të Shtetit për antiterrorizmin. Në nivelin strategjik, informacionet na bëjnë të ditur se ku ndodhen këto kërcënime, kush ofron mbështetjen e tyre ideologjike, kush u garanton strehim të sigurt këtyre grupeve, cilat shtete janë përgjegjëse
edhe në cilën shkallë kanë lidhje me këto grupe. Pasi kemi gjetur shtetet që i mbështesin, përpiqemi që t'i bëjmë të ndryshojnë mendim. Vendosim sanksione, ushtrojmë presion politik dhe sjellim qortimet ndërkombëtare. Ky është një problem i shumë llojit. Shtypi përpiqet të përqendrohet në grupet e lindjes së mesme, por ka edhe grupet e Azisë Juglindore, si dhe grupe europiane me ideologji krejt ndryshe nga njëra tjetra. Këshilli i Sigurimit Kombëtar të Shtëpisë së Bardhë, ose siç njihet NSC-ja, vendos se cila agjenci qeveritare nevojitet për t'ju përgjigjur secilit kërcënim. Roli im është të punoj me ta, të lehtësoj punën, t'i bashkoj dhe të garantoj që po zbatohet politika e presidentit. Paralajmërimi duhet të shkojë në radhë të parë në Shtëpinë e Bardhë dhe tek NSC-ja. Shumë herë, ky paralajmërim jepet në raportin e presidentit, të cilin CIA e dorëzon çdo ditë në Shtëpinë e Bardhë. Atyre mund të mos u pëlqejë ajo që u themi ne, por duhet jenë të sigurt që kur ne themi diçka që ata se pëlqejnë, e themi në bazë të provave të sigurta, të shkruara qartë dhe të portretizuara në mënyrë bindëse në raport. Shpesh për drejtorin e CIA-s nuk është detyrë e këndshme të shkojë dhe t'i thotë presidentit të Shteteve të Bashkuara. Nën shtetasit amerikanë dhe pasuritë e Amerikës janë ekspozuar ndaj terrorizmit dhe aftësia jonë për t'i parandaluar ndonjëherë është e kufizuar. Detyra jonë është të gjejmë çdo që mund të dijë ndonjë gjë rreth këtyre raporteve dhe t'i vlerësojmë sa më shpejt jetë mundur. Duhet të bëjmë atë që ne quajmë shkrirje, bashkimi i FBI-s, CIA-s, Agjencisë së Sigurimit Kombëtar, Agjencisë Informative të Mbrojtjes dhe Departamentit të Shtetit. Pastaj, përpiqemi të bëjmë ç'është e mundur që ta ndjekim raportimin, ta verifikojmë, të gjejmë si të testojmë burimet dhe si të kërkojmë informacione të tjera që mund të jenë më të plota. Hapi i parë është marrja e sa më shumë informacioneve nga ata që jetojnë në të njëjtën zonë me terroristët e dyshuar. CIA e ka ndarë botën në disa zona edhe ka caktuar nga një divizion për secilën. Ata janë përgjegjës për mbledhjen e informacioneve edhe për analizimin dhe kuptimin e ndërlikimeve të tyre. Këto divizione rajonale mbështesin oficerët klandestin që zbatojnë detyrat e fshehta përtej oqeanit. Qendra antiterroriste varet nga divizionet rajonale për mbledhjen e informacioneve jashtë vendit. Janë divizionet rajonale ata që mbajnë përgjegjësi për zonën e tyre. Në të njëjtën kohë kemi edhe oficerë jashtë vendit që punojnë në këto stacione. Oficerët e operacioneve në shërbimin klandestin, kryesia e operacioneve, shkon jashtë vendit për të bërë vetëm dy gjëra. Ne gënjejmë dhe vjedhim për qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Që të dalim dhe të vjedhim, që do të thotë të marrim sekretet e çdo lloji shenjestre kundërshtare, të marrim informacione prej tyre, sepse ata nuk i japin vetë, nuk janë falas. Ne duhet i marrim me anë të burimeve klandestine. They don't give it away. It's not free. We have to procure it through clandestine sources. Agjencitë e shërbimit të fshehtë informativ i zbulojnë grupe terroriste para se të veprojnë. Ata zbulojnë planet kundër shenjestrave të caktuara para se të ndodhë sulmi dhe na lejojnë të mbrojmë vendin. Ata na japin mundësinë të komunikojmë me qeveritë e tjera mike dhe të kërkojmë arrestimin e personave para se të kryejnë akte terroriste kundër nesh. Shtetet e Bashkuara të Amerikës luftojnë vazhdimisht me mjete politike, ushtarake dhe ekonomike me fqinjet e tyre të huaj. Edhe pse është shumë e rëndësishme të mbrohet sovraniteti i kombeve të tjera, Shtetet e Bashkuara ashtu si çdo vend tjetër duhet të drejtojë një politikë të huaj që mbron sa më mirë interesat e tyre. Nëse CIA mendon se duhet të infiltrohet në një organizatë terroriste, duhet ta bëjë këtë duke shkelur politikën e jashtme. Është i pashmangshëm fakti që CIA duhet të merret me organizata me të cilat shteti nuk do të pranonte asnjë lloj përfshirje. Këto janë element jo të mirë, por të domosdoshëm në mbledhjen e informacioneve dhe që mbajnë gjithnjë rrezikun e një reagimi të ashpër kundër Shteteve të Bashkuara. We're supposed to give them opportunities to solve problems. We also have to give them Ne duhet t'u japim mundësinë t'i zgjidhin problemet. Duhet t'u japim lajme të këqija për gjëra që janë në kundërshtim me politikën që ndjekin dhe që hedhin një dritë të re mbi çështje, të cilat ata asnjë nuk i kanë menduar ose që nuk u vjen mirë kur e marrin vesh. Por pavarësia jonë dhe integriteti i asaj që bëjmë janë më të rëndësishme se sa t'i kënaqim çdo ditë. And the integrity of what we do is more important than pleasing them every day.
Operacionet për marrjen e këtij informacioni janë një rutinë e përditshme. Për këtë kombinohet teknologjia dhe burimet njerëzore të agjencive. Skenari që do të ndiqni tani është një shembull se si mund të mblidhen informacione nga një organizatë terroriste. Një agent i CIA-s që vepron në një vend të huaj ka marrë një informacion nga burimet e tij. Mendohet se një grup politik po planifikon një sulm kundër një njësie të Shteteve të Bashkuara në një vend të caktuar të botës. Mendohet se kjo organizat ka kontaktuar me një terrorist të njohur, duke shpresuar që ai dhe njerëzit e tij do të vënë në zbatim misionin vdekjeprurës. Tani kemi terroristë dhe kriminalë që përdorin miliarda dollar nga pasuria e tyre, të cilat i fitojnë nga terrorizmi kompjuterik dhe nga grupet e drogës. Me këto para ata blejnë teknologjinë më të mirë në treg. Kështu që CIA duhet të ndeshet me forca të barabarta, me organizata që kanë financime të mira dhe kriminalë të motivuar. Informacioni dërgohet me njëherë në Langley. Shtëpia e bardhë informohet me njëherë edhe për qëllime sigurie njësia amerikane vihet me njëherë në gjendje gatishmërie. Është vendosur që duhen marrë informacionet më të ishme. Oficerët brenda CTC-s nisin punën për planin e operacionit. CIA nuk tregon për publikun se si drejtohen këto operacione. Megjithatë, ekspertët që punojnë me agjencitë informative kanë rënë dakord të na tregojnë se si punojnë. Pasi merret vendimi për mbledhjen e informacionit nga një shënjestër, gjëja e parë që bëhet është studimi i kësaj shënjestre, vëzhgimi i saj. Me këtë i bëhet një shqyrtim prej 360 gradësh të gjithë elementeve që përmban kjo shënjestër. Pastaj vendosim nëse duhet të vendosim një përgjues, të regjistrojmë bisedat e një telefoni, apo nëse duhet të kontrollojmë lidhjet e një faksi. Richard Di Sabatino është kreu i grupit ndihmës të informacionit, një kompani që furnizon me mbështetje teknike dhe elektronike agjencitë private dhe ato qeveritare. For quite some time, the general public did not realize that a facsimile transmission could be intercepted. Për shumë kohë publiku nuk e dinte që transmetimet me faks mund të përgjoheshin. Ky është një faks i zakonshëm, edhe tani po përgjohet. Regjistrimi bëhet në një disk i cili më pas i dërgohet agjencive të ndryshme që kanë nevojë për këtë informacion. To the various agencies that need to know this information. Çdo telefonat apo transmetim tjetër zanor mund të përgjohet dhe të deshifrohet. Të dhënat edhe sikur të merren nga komunikimi satelitor edhe nga linjat toksore apo fibrat optike, futen në sistemin e kompjuterit. Transmetimet me faks apo me kompjuter, madje edhe transmetimet zanore të koduara, duhet të çkodohen. Këtu vjet në punë ekspertiza e agjencive tona. Në këtë skenar, përgjimi tregon se grupi i terrorist do ta mbajë takimin në një ndërtesë rajonale zyrash. Pasi merret data dhe ora e duhur, CIA vjet me njëherë në punë. Plani, hyrja në ndërtesë për të vendosur kamera dhe mikrofon. Kjo do të lejojë marrjen e provave të sigurta. Kështu nis operacioni teknik. Në bazat e CIA-s oficerët porosisin një foto të zonës rreth rrotull në ndërtesës. Satelitët i marrin pamjet nga lart, ndërsa agentët bëjnë foto nga toka. Fotografitë dërgohen në divizionin brenda agjencisë, ku përpunohen në harta 3-dimensionale kompjuterike. Këto harta do të përdoren për të ndihmuar oficerët e CIA-s në vendngjarje për të planifikuar operacionin. Analistët në bazë nisin të shqyrtojnë në mënyrë digjitale strukturat që duke në foto. Çdo ndërtesë, çdo gardh, çdo pemë. Kur mbarojnë, fotografia hiqet duke lënë një hartë 2-dimensionale. Më pas, teknologjia kompjuterike lejon projektimin e dimensionit vertikal të ndërtesave në zonë. What the CIA has done is create literally virtual three-dimensional. CIA arrin të krijojë pamje 3-dimensionale të ndërtesës. Ata mund të hartojnë një plan dhe të ecin edhe të shohin elementet nga afër në një botë 3-dimensionale. Kjo metodë nuk është praktikuar asnjëherë deri më sot.
Unë mund të vendos shënjestrën e cila bie fjala mund të jetë përpara kabinës së portierit. Pastaj mund të shkoj tek çdo shtyllë neoni dhe të shoh se çfarë të zësyri nga i vend. Pak a shumë ndërtojmë një lloj skeme filmi dhe mund të njohim udhën. Pastaj mund të kalojmë në rrugën që të sjell para derës kryesore. And then we can bring you right down the road and bring you to his front gate. These are the hard copies. This is basically your two-dimensional. Këto janë kopjet. Ky është plani ynë dydimensional. Mund të shohësh dritat. Shtyllat e dritave janë të etiketuara nga e para deri tek e 14-ta. Këtu është pamja që duket nga shtylla numër 1. Nga kjo nuk ka asnjë vijë shikimi. Duken vetëm majet e çative. Ndërsa nga shtylla 14, e cila gjendet mbrapa ndërtesës, mund të shohësh godinën dhe rrugën dhe gjithçka tjetër. Hartat u dërgohen oficerëve në terren që planifikojnë operacionin. Ata mund të futen në kompjuter edhe të shohin gjithçka që u kemi përgatitur. Hapi tjetër bëhet në një divizion tepër sekret të CIA-s që quhet Kryesia e Shkencës dhe Teknologjisë. Brenda kryesisë gjendet zyra e shërbimit teknik. Këtu, oficerët përdorin teknologjinë më të sofistikuar që ekziston. Ata modelojnë mjetet që do të përdorin në operacionet e fshehta. Detyra jonë këtu është të zhvillojmë dhe të zbatojmë teknologjinë për t'i plotësuar nevojat kësaj agjencie, si dhe të elementëve të tjerë të komunitetit informativ. Sfida e zyrës së shërbimeve teknike është vetëm një. Si t'i furnizojë oficerët e zbulimit me mjetet që u nevojiten për ta kryer sa më saktë operacionin e fshehtë. To go carry out their secret operation. In many cases, it's hard to maintain even a slight advantage over bad guys, all of whom have technology and... Në shumë raste, është shumë e vështirë të ruhet përparësia ndaj armikut, pasi edhe ata kanë teknologji dhe prodhimet e tyre, si dhe aftësitë kriminale që përdorin kundër nesh. Ndaj nuk do të tregojmë se çfarë mjetesh kemi, por jemi në gjendje të bëjmë gjëra mbreslënse dhe u japim mundësinë njerëzve që të punojnë sipas metodës klandestine. Di Sabatino ra dakord që të na tregonte hap pas hapi se si ekipi i CIA-s do të futet në godinën e shënjestruar. Kjo është ndërtesa e planit tonë. Siç mund ta shihni, jemi në shkretë të tjerë dhe qëllimi ynë kryesor është dërgimi i ekipit vëzhgues. Ekipet do të vendosen në disa zonë, të gjitha në largësi të ndryshme nga shënjestra. Ata duhet përshtaten me ambientin që i rrethon, që të shmangin çdo lloj dyshimi. Ky ekip zbulimi do të mbledh të gjitha informacionet që mund të duken të dobishme për infiltrimin. Procedura e vëzhgimit mund të zgjasë një javë, një muaj e deri në disa muaj, por ekipi ndihet i sigurt mund të vazhdojnë në fazën tjetër. Faza tjetër është gjetja e një mënyre për të hapur kyçet që janë përdorur në dyert e godinës. Një procedurë që paraardhësia e CIA-s në kohën e luftës së dytë botërore, OSS-ja, e vuri në zbatim nga i madhi Harry Houdini. Morën vesh që Houdini, sa herë që udhëtonte, blinte nga një kopje të çdo lloj brave që shihte në përbot, të çdo lloj çelësi, dhe i studionte që më përpara. Po të udhëtonte në Angli, kur kthehej merrte me vete nga një kopje të çdo lloj çelësi dhe brave që përdorej në publik. Ai i njihte ndryshimet midis çelësave që përdoreshin në Shtetet e Bashkuara dhe atyre që përdoreshin në Angli. Në mira arrëtisit që kishte kryer Houdini, në mira bravat që kishte hapur, nuk kishte dështuar asnjëherë për një arsye, sepse asgjë nuk kishte lënë në dorë të fatit. Dhe këtë pjesë të metodikës së tij e vori në zbatim edhe CIA. And it was part of this methodical approach that the CIA adopted. Më parë duhet përcaktuar se çfarë lloj bravash kanë. They do another survey. And part of that survey may bëjnë një tjetër mbikëqyrje. Pjesë e kësaj mbikëqyrje mund të jetë një individ që shkon dhe fotografon bravën, ose mund të marrë materiale të ngjashme me plastelinën që të marrë formën e bravës. Për këtë kemi pajisjet posaçme për marrjen e formës së bravës. Ata marrin këtë lloj argjile plastike dhe e shtypin pas zonës së bravës. Oficeri operativ mund të jetë personi që merret me pastrimin, ai që rregullon telefonin, një vizitor i thjeshtë, ose mund të kalojë pranë derës edhe të marrë formën në vërimin e çelësit.
Ekzaminimi I saj mund të nxjerrë llojin e bravës, si dhe përmasën e çelësit që duhet përdorur për të futur brenda. An examination of this would determine the type and brand of the lock as well as the size of key needed for the surreptitious entry. Ky kallëp dërgohet në bazë, ku I bëjnë një kopje eksakte. Megjithatë, kjo varet nga koha dhe vendi. Ka raste kur nuk është e mundur. Situata të tilla kërkojnë që oficeri ta krijojë vetë çelësin. So the challenge becomes how can we quickly duplicate this key? For this purpose, going back as far as World War II. Kështu që sfida është se sa shpejt mund ta kopjojmë çelësin. Për këtë qëllim, që nga koha e largët e luftës së dytë botërore, agjencitë kanë modeluar një pajisje për krijimin e çelësave. Parimi I saj është një kallëp alumini që mbushet me argjilë modeluese. Kur e hap kallëpin, merr çelësin, I lë formën, e mbyll brenda dhe e shtyp. Put it between and squeeze. And what you're left with is an exact replica of the key and the teeth. Ajo që mbetet më pas është një kopje çelësit dhe e dhëmbëzave. Hapi tjetër që duhet bërë është të marrësh një klëft të vogël metali që quhet cerebaum. E veçanta e këtij metali është se shkrihet në temperatura të ulta, rreth 48 gradë Celsius. Kështu që këtë metal mund ta shkrish edhe me një qiri. Pasi shkrihet, e fut në kallëp. Kur ftohet dhe thahet, mund të marrësh çelësin dhe ta gërryesh derisa të përputhet saktësisht me kopjen. Ekspertët mund ta bëjnë këtë brenda 10 minutash. Recover the molten key, take it to a master key and file the master till it exactly matches the copy. A trained expert could accomplish all of this in less than 10 minutes. Pasi krijon çelësat, ekipi vihet në lëvizje. Qëllimi I parë është neutralizimi I sistemit alarmit, të cilin e kanë pikasur në vëzhgimin e mëparshëm. If the survey of the terrorist office shows that they've used a conventional hardwired alarm system, this type of kit was developed. Nëse mbikëqyrja e terroristëve tregon që kanë përdorur një sistem të thjeshtë alarmi, atëherë përpunohet kjo lloj pajisje për ta zgjesuar. Kjo shërben për ta mbyllur qarkun e telave. Kjo futet këtu dhe të dy anët vendosen secilin cep të qarkut. Në këtë mënyrë, në korridorin e shenjastruar, pasi është hapur dera, sistemi I alarmit nuk regjistron asgjë nga këto veprime. Qarku vazhdon të dërgojë sinjale të rregullta dhe tek alarmi kryesor, dera figuron ende e mbyllur. Me përparimin e teknologjisë, ka përparuar edhe sofistikimi I sistemeve të alarmit. Çdo sistem duhet analizuar mirë, në mënyrë që ta zgjesohet siç duhet alarmi që jep. It is our job in the laboratory to see if we can defeat. Detyra jonë në laborator është të përpiqemi ta zgjesojmë procesin e sinjalizimit të alarmit. Për shembull, kemi një panel alarmi këtu dhe tani po fusim një sinjal. Me këtë mënyrë, shohim se çfarë efekti ka sinjali në këtë panel të caktuar. Gjithashtu mund të gjejmë se çfarë frekuencash ka ky sistem I caktuar alarmi. The effects it will have on this particular alarm panel. Pasi është gjetur një sinjal I caktuar për ndërprerjen e saktë të komunikimit alarmit, sistemi mund ta zgjesohet. Inxhinierët punojnë vazhdimisht me metodat më të papërshtatshme, në mënyrë që të mposhtin edhe teknologjitë më të sofistikuara të alarmeve. Often, electronics are used, chemistry is used. For instance, Shumë shpesh përdoret elektronika dhe kimia. Për shembull, tani që ne po flasim, një nga shkencëtarët tanë po punon me një pajisje kimike që përdor ajrin e lëngshëm për mposhtjen e qarqeve elektronike. Inxhinieri Chet Stowers punon si këshilltar për elektronikën e specializuar dhe merret me çështjet e informacionit. Liquid air is only about 70 some degrees above absolute zero. So that means it's about 200 degrees. Ajri I lëngshëm është vetëm 21 gradë mbi zeron absolute. Do me thënë është 200 gradë Celsius nën temperaturën e ngrirjes. Dhe kur fut diçka në këtë lëndë, jo vetëm qarqe elektronike, por çdo lloj lëngu nitrogjeni, karakteristikat e tij ndryshojnë rrësisht. Tek qarqet e ndjeshme elektrike gjysmëpërçuesve, kondensatorëve dhe rezistencave, mund ndryshojnë vlerat në mënyrë drastike. Dhe shumë prej tyre mund të prishen. Kështu sistemi ndërpritet. Their values would change drastically and it probably would break a lot of them. The system would fail.
Ekipi e ka zgjesuar me sukses mekanizmin e alarmit. Antarët e tjerë të ekipit që po ruajnë perimetrin e zonës vazhdojnë të komunikojnë pa ndërprerje. When an entry is made into a room, one of the primary considerations Në procedurën e hyrjes në një dhomë, gjëja e parë që bëhet është shkrepja e fotove të qastit për çdo cep të saj. Kështu, pasi vendosen pajisjet zanore apo videokamerat e fshehta, mund ta kthesh dhomën në gjendjen e mëparshme. Tani, zyra e shërbimeve teknologjike përdor pamjet digjitale, kështu që mund ta bësh foton edhe ta shohësh pamjen menjëherë. Qëllimi i fundit në këtë dhomë është vendosja e përgjuesve zanor dhe pamor. Kjo pajisje e veçantë është një videokamera CMOS, në cilën është vendosur një transmetues. Mëse është transmetuesi më i vogël që mund të keni parë. Brenda kësaj dhome ka vende të ndryshme ku mund të vendosësh kamerën, për shembull, vrimat e kutive të kondicionerëve, ndriçuesit apo bimët. Air conditioning ducts, light fixtures, plants. Në filma apo në televizor, për shembull, shihni që dikush futet fshehur razi në një dhomë dhe kërkon një vend të përshtatshëm për të fshehur përgjuesit. Ai e vendos poshtë tavolinës, del shumë lehtë nga dhoma dhe pajisja punon për mrekulli. Por këto nuk ndodhin në botën e vërtetë. Një operacion i suksesshëm varet nga planifikimi i hollësishëm, studimi dhe parashikimi i çdo pengese të mundshme fizike që mund të haset gjatë rrugës. Kur vendos një përgjues, duhet të kesh kujdes që të mos gjendet pranë një rrezeje metalike që e bllokon transmetimin. Duhet të kesh kujdes që të mos ketë energji, ndonjë burim energjie që mund të bllokojë dërgimin e sinjalit. Duhet të kesh kujdes që të mos ketë ndërhyrje të frekuencave. Gjitha këto duhen studiuar dhe analizuar me kujdes, sepse shumë shpesh të jepet vetëm një rast i vetëm për të hyrë në dhomë dhe për të kryer operacionin. Këto janë pajisjet e instalimit që mban një agent. Këto pajisje janë bërë për të ndihmuar agentin në procesin e instalimit. Kutia ka që nga turielat, nuk mund të flasim për teknologjinë e turielave sepse është informacion sekret, por gjithsesi janë turiela që nuk bëjnë shumë zhurmë. Kjo është kutia e pajisjeve telefonike. Funksioni parsorë është të ndihmojë agentin me instalimin e përgjuesit të telefonit. Pasi janë futur në dhomë dhe kam përcaktuar vendin ku do të instaloj përgjuesin. Nëse është në tavan, duhet të gjej një mënyrë për të ngjitur deri atje. Në filma aktorët hipin thjesht në ndonjë tavolinë apo karrige. Por në botën e vërtetë, dihet që po të ngjitesh në tavan, do të lësh gjurmët e këmbëve. Rrezikon të lësh shenjën e këpucës në lëkurën e pjesës së sipërme të tavolinës. Prandaj ishte nevojshme që të modelohej një brez i ri mjetesh ndihmëse. Si mund ta fshehim një shkallë 1,5 metra të lartë, duke e paketuar atë aq mirë sa të futet në një valizhe veglash pune? Agentit apo oficerit që duhet të instaloj pajisjen, i mbetet të përdor fantazinë dhe zgjuarsinë e tij gjatë instalimit. Tani kurthi është vendosur. U mbetet vetëm të presim. Jo shumë larg godinës është vendosur qendra e përgjimit. Këtu, teknikët do të jenë në gjendje të monitorojnë dhe të regjistrojnë gjithçka. Të nesërmen, terroristët do të vinë në zyrë. Pasi futet brenda, grupi nis të diskutojë planin e sulmit. Pasi terroristët janë futur, oficeri shkon të kryejë detyrën e tij në makinën e tyre. Ai vendos një përgjues poshtë makinës, i cili do t'i jap mundësi CIA-s të gjurmojë vendodhjen e terroristëve dhe të zbulojë vendin e tyre të fshehtë. Brenda, terroristët e kanë përfunduar mbledhjen. Plani është vënë në zbatim. Megjithatë, grupi ende nuk e di që CIA ka mbledhur aq informacione sa për të ndaluar sulmin dhe për t'i arrestuar të gjithë.
A secret that most viewers don't realize is the normal signal that is triangulated. Sekreti që shumë prej shikuesve nuk dinë është se sinjali normal që përçojnë satelitët në të gjithë globin ka një defekt të brendshëm të krijuar qëllimisht. Ky defekt gabon nga 15 metra deri në 30 metra, apo edhe deri në 160 metra. Ai është modeluar në mënyrë të tillë që nëse lëshohet një predh armike për të sulmuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata nuk do të marrin dot të dhëna të sakta për shënjestër. Kështu që sinjali që del në treg është dëmtuar qëllimisht. Sinjali i vërtet i CIA-s është aq i saktë sa në luftën e gjirit. Nëse e mbani mend, kur qellonin me predha nëpër dritare, nuk përreknin asnjë nga anët e saj. Kjo është saktësia që ka. Into windows and missing the frame on each side. That type of accuracy is available. CIA ka ndjekur terroristët deri në strofkën e tyre kryesore. Tani do të shpjegojmë atë që pritet të ndodhë më pas. CIA duhet analizoj informacionet. Autoritetet lokale të zonës kontaktohen me njëherë dhe arrestohen grupet ose grupi që po komploton me terroristët. Por vetë terroristi nuk do të arrestohet me njëherë. Ai ndodhet pikërisht aty ku i leverdis CIA-s. Tani ata e din vendodhjen e tij të fshehtë dhe mund të vendosin një ekip mbikëqyrës aty. Ka shumë mundësi që t'i ndihmojnë terroristët vetëm që të arrijnë të infiltrohen në organizatën e tyre, të mësojnë rreth planeve të së ardhmes dhe të zbulojnë se kush tjetër po vazhdon të thurë komplote. Shpesh, CIA gjendet në një mëdysje morale. Si vend që i kundërvihet terrorizmit, jemi edhe kundër vrasjeve. Po nëse je pjesë e CIA-s dhe nëse po përpiqesh të infiltrohesh në një celulë armike terroristësh, ndonjëherë do të duhet që të bashkëpunosh me njerëz me të cilët nuk do të doje të shkojë në kish. Nëse vesh një kostum të bardhë smoking, dorashka të bardha dhe nëse do të duhet të rregullosh rripin e transmisionit të makinës, ka shumë mundësi që të bëhesh pis. Nëse do të marrësh vesh se çfarë po ndodh në një zonë apo në një shtet që mbështet terrorizmin, si do të futesh dhe ta zbulosh se çfarë po ndodh, dhe të merresh me njerëzit që organizojnë këtë. Kur e bën, ti përkrah njerëzit e gabuar. Ky është një efekt ansor i biznesit të marrjes së informacionit. Është i pashmangshëm fakti që do të duhet të shoqërohesh me njerëz jo të mirë, përderisa do të merresh me çështje jo të mira. Of the business of intelligence. It is an inevitability that you're going to be associating with unpleasant people when you're dealing with unpleasant topics. Në fund të shekullit të 20, qeveria e Shteteve të Bashkuara u detyrua të shtojë përpjekjet e saj antiterroriste më shumë se çdo herë tjetër. Në ndërrimin e mijëvjeçarëve patëm një reklamim të madh të virusit të kompjutereve Y2K. Për drejtuesit e zyrave të shërbimit të fshehtë informativ, shqetësimi më i madh ishte një incident terrorist që do të prekte Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose pronat e saj. Dhe duke u bazuar në informacionet që kishim, besonim se kjo do të ndodhte. Më 2 dhjetor të vitit 1999, kreu i qendrës antiterroriste të CIA-s foli në telefon me shefin e antiterrorizmit në kabinetin e Clintonit, Richard Clark. Mesazhi i tij ishte i shkurtër dhe i drejtë për drejtë. Agjencitë amerikane zbuluan që ekzistonin grupe që kishin qëllim të ndërmerrin sulme terroriste kundër Amerikës midis 31 dhjetorit dhe 1 janarit. In mid-December, the Jordanian intelligence and law enforcement. Në mes të dhjetorit, agjencitë jordaneze dhe forcat e policisë kapën një celulë që kishte si qëllim të sulmonte turistët amerikanë në Jordani gjatë asaj periudhe. Lajmi më i keq erdhi kur u zbulua se celula kishte lidhje me Osama Bin Ladenin, një nga figurat më famkeqe terroriste në botë. Besohet se Bin Ladeni është përgjegjës për bombardimet e ambasadës amerikane në Tanzani dhe Kenya në vitin 1998. Sulmet vranë 256 njerëz dhe lanë shumë të plagosur. Me miliona dollar në dispozicion, të cilët do t'i përdorte me luftën e shenjtë që i kishte shpallur vetë Amerikës, Bin Ladeni ishte më së i aftë të organizonte sulme të ndryshme. Agent të FBI-s dhe disa prokurorë amerikan u dërguan menjëherë në Jordani për të mbledhur provat.
CIA si u dërguan menjëherë një disk që përmbante të dhënat e kompjuterëve të terroristëve, ku analistët i përkthyen dhe i studiuan. Informacionet vërtetuan që të dyshuarit kishin planifikuar të përdornin pushk me distancë të largët, me të cilat do të vrisnin turistët amerikanë në qendrat tregtare dhe në vendet e shenjta të Jordanisë. Sipas provave, u vërtetua që 5 nga 15 sulmet e organizuara kishin lidhje me Bin Ladenin. Më 11 dhjetor të vitit 1999, Departamenti i Shtetit paralajmëroi turistët që kishin marrë informacione të besueshme për sulme terroriste kundër qytetarëve amerikanë. We were at a heightened sense of alert, probably the highest. Jemi në gjendje të lartë alarmi, mbase më të lartën që pas luftës së gjirit. Goditja tjetër erdhi nga toka amerikane. Shërbimi i doganave amerikane zbuloi një makinë plot me eksploziv që ishte futur në Amerikë që nga Kanadaja. From Canada to the United States. U vërtetua që shoferi i makinës Ahmed Rassam kishte qëndruar për ca kohë në Afganistan në një kamp terroristësh që kishte lidhje me Bin Laden. A kishte lidhje me grupin jordanes ky rast? Sa Rassam të tjerë do të kishte për te i kufirit? Për ku ishte drejtuar? Cila ishte shënjestra? Kjo gjë krijoi një përgjigje të menjëhershme nga FBI-a. Pasi rritën sigurinë në të gjithë kufijt amerikan, CIA dhe FBI-a vendosën të dërgojnë ekipe të specializuara në Europë. Ideja ishte që nëse ndodh ndonjë incident, duheshin shqyrtuar provat dhe duheshin intervistuar dëshmitarët. Nëse këto do të bëheshin në praninë e një agenti të FBI-s, ose nëse ai do të intervistonte dëshmitarin, atëherë mund ta dërgonte menjëherë në gjykatën e Shteteve të Bashkuara. Jemi shumë të ndjeshëm për faktin që duhem të mbrojmë vendin. Agjencia e kupton që identiteti i agjentëve nuk duhet prekur dhe nuk ka asnjë problem nëse për të dëshmuar do të duhet një agent i CIA-s. Në frontin politik, Departamenti i Shtetit vendosi të ushtronte person ndaj Afganistanit, që udhëhiqej nga milicia e talibanëve. Ata i kishin ofruar shtrehim Bin Ladenit që nga viti 1995. Sfida për sa i përkiste Bin Ladenit ishte zbulimi i vendodhjes së tij dhe gjetja e një mënyre për ta arrestuar. Është një sfidë shumë e vështirë për forcat e rendit. Disa vende bashkëpunojnë me qeverinë e Shteteve të Bashkuara më shumë se të tjerët. Ambasadori Shihan thirri ministrin e jashtëm të Afganistanit dhe e paralajmëroi që nëse ndodhte ndonjë sulm, përgjegjësinë do ta mbante qeveria e tij. Për ta bërë sa më të besueshëm informacionin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kishin larguar stafin nga konsulata në shtetin Qinj, në Pakistan. Për fat të mirë ata arritën të shmangin incidente shumë të rënda në atë periudhë. Mbriti dita e ndërrimit të viteve edhe gjithë bota festoi ardhjen e mijëvjeçarit të ri. Asnjë nuk vuajti nga sulmet që ishin planifikuar kundër Amerikës. Mund të themi që shënjestra ishte Los Angelesi, mund të themi që ishte qendra e Seattle-it, nuk mund ta themi këtë, por ishim të kënaqur që kishim shpëtuar jetë njerëzish. Bëj fjalë vetëm për punë të mira nga ana e agjensive të shërbimit të fshet informativ dhe aftësisë sonë për të ndaluar njerëzit e duhur, duke shmangur një trashëgimi të mijëvjeçarit. Edhe pse numri të vrarëve nga sulmet terroriste ishte ulur, papritur nisi të rritej numri i sulmeve të vogla dhe të izoluara. Shtetet e Bashkuara dhe i gjithë bota u përballën me mundësinë që armët e shkatrimit në masë mund të arrinin në duar të terroristëve. Ajo që dikur dukej e pashmangshme u bë realitet. Sulme terroriste mbërritën në tokën amerikane. Qytetarët amerikanë po vriteshin çdo ditë nga terroristët, teksa udhtonin përtej detit. Kjo u kombinua bashkë me kërcënimin e ri të dëmeve masive që mund të shkaktoheshin nga sulmet kompjuterike, duke bërë të paqartë sigurinë e amerikanëve dhe të interesave të tyre në të ardhmen.